Se imagina për shembull, ti je i përgjumur dhe shi dhe ftohet. Ikëm depresion pastaj. Jo, na ka par perëndia në këtë drejtim, jehonën e dëgjuam dhe jehona thoshte që sot e në vazhdim përgatituni për temperaturat e larta edhe të shkoni në plazh, sidomos në fundjavë. Ja, më thuaj që s'kam të drejtë për shembull, pyet Elvin. Nuk e besoj. Nuk e besoj që un kam të drejtë. Po pyet Elvin vet. I themi, i themi mirëmëngjes Elvit, si fillim mirëmëngjes Elvi Jahaj nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Mirëmëngjes Elvi. Mirëmëngjes nga unë, shërbimi meteorologjik ushtarak. Mirëmëngjes dhe për ju. Elvi. Thuaj që kam të drejtë, pa thënë që kam të drejtë. Thuaj me një buzëqeshje. Po, faktikisht relativisht ke të drejtë. A Flori, ke gjë për të? Po jo relativisht. Sepse realisht temperaturat, domethënë, edhe pse mund duket si anormale, por që temperaturat të tilla kanë ndodhur dhe në të kaluarën, por besoj se do të mësojmë këtë normalitet të ri, kjo edhe për shkak të disa arsyeve, ngjarje globale dhe të tjera, por që to temperatura kanë ndodhur dhe në të kaluarën. Do të thoja nga ana ime. Si do të jetë dita e sot me Elvi? Po, atëherë sa i përket pashimit për ditën e sotme, edhe sot, vendi do të ndikohet nga masa ajrore të qëndrueshme dhe të thata në origjinë perëndimore, duke bërë që moti do të jetë i kthjellë në të gjithë territorin. Prishtore vranësirat e pak të kalimtarë me relievet malore në lindje. Por, dojtë të theksoj i të shu se në orët e vonat të mbrëmjes, vranësirat do të vinë në shtim, mes ata e delit dendrëra, por pa pranin e reshjeve të shiut. Sa i përket temperaturave minimale sot, ato rrisohen në 0 gradë Celsius në zonat malore dhe ato të ulta, është në zonat përjetare 5 gradë Celsius. Nësa sa i përket temperaturave në vlerët e mesditës, ato parashikohen nga 18 gradë Celsius në zonat malore dhe në 21-22 gradë Celsius në zonat e ulta dhe ato përjetare. Do të fryrë lehtë, përsisht lehtë, me drejtim kryesor veri perëndim, ju perëndim, dhe shpejtësimi satare deri në 1 deri në 6 metra sekond, duke bërë që rrezikimi në detë të jetë i 1 ball në detë. Tani, më pëlqeu kjo fjala që the pak më sipër që në mbrëmje vranësira, po jo me reshe shiu. Çfarë do thotë kjo që i presim shirat në vazhdim? Po, në ditën e vazhdim, kryesisht në fundjavë, pritet që mbi vendin tonë të depërtojnë masa ajrore të paqëndrueshme. Po pse more Elvi? O Elvi, po pse në fundjavë? Fundjavë jemi pushimi, jemi përgatitur për tik në plazh. Kryesisht, s'kemi çfarë bëjmë. Ndryshoja Elvi, ndryshoja bëja me diell. Do mundojmë, do mundojmë ta bëjmë me diell. Faleminderit shumë Elvi që ishe me ne sot. Faleminderit ju. Ditë të mbar. Ditë të mbar dhe ju.